Skulptori Arden Pepa, i cili fitoi konkursin për vendosjen e shtatorës së Gjergj Kasiotit në qendër të qytetit të Lezhës, shprehet besim plot për të dhënë Lezhës një shtatore monumentale të arritur artistikisht. Pepa ka falendëruar bashkinë dhe jurinë për besimin që i kanë dhënë në realizimin e kësaj shtatore. Më kanë dhënë një detyrë shumë vështirë dhe një përgjegjësi shumë të madhe. Dua të falenderoj bashkinë dhe jurinë që më besuan këtë projekt kaq të madh për heroin ton kombëtar. Është një punë shumë e gjatë. Në mendje, në krimtari, unë jam pritë me figurën në Skënderbeut. Për tira shkurt, prezentimi që kam bërë, edhe mënyra se si është prezentuar si figurë, është Skënderbeu kur erdi, që mblodhi kuvendin, erdi me këmbë të mbarë, dhe unë e kam nisë me këmbën e djathtë, si që kemë edhe në shqiptarët, me këmbë të mbarë, me shpatën vertikal, që tërgonë vendosëmëri, dhe guxim. Po ta shikoni edhe këmba, edhe dora, edhe shpata janë sillen më përpara. Unë i garantoj edhe domthonë e jurisë edhe bashkisë që do përpiqem në maksimum të realizoj një vepër shumë të mirë. Kryetari i bashkisë Lezhë Frant Froka, si iniciator i këtij projekti, shprehet se Lezhë dhe Skënderbeu kanë merituar prej kohësh këtë shtatore dhe sot është mjaft i lumtur që po bëhet realitet. Bëm kontakt edhe me ca skulptorë të vjetër, të cilët ishin vërtet me përvojë, dhe në pjesën, le të themi, të cilën në brenda preferencës tyre, komisioni bën një zgjedhje, të cilën me sa jam në dini është një nga buxhetet më të mira dhe është një skulptor me përvojë i cili besoj se të bëjë një punë të arritur. Lezhë, e kam thënë që në fillimit e mija e ka merituar dhe është pa dyshim një vendi, fix vendi ku do të montohet, është figura që mungon të Lezhës, shpesoj që të kapi më fatë dhe të arrim të realizojmë në kohën e duhur. Ne dëshirojmë që me 2 mars, në përvjetorin e Besnidhjes, të jetë vendosur në këtë vend ku jemi sot. Buxheti i përzgjedhur brenda pak muajsh do të kthehet në shtatore prej bronzi, me 3 metra gjysmë lartësi dhe do të vendoset për krah memorialit të Skënderbeut në qendër të qytetit të Lezhës.